Po dhe ta kash probleme në rjedhës në ahiret për dijen jo fetare. Drejtime profesionet të ndryshme nëse e përhapat me. Po, inshallah, nëse e bën për hir të Allahut. Kish probleme dhe për këtë dijen. Nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka thonë që janë, kur vdes biri Ademit i nërbitën të gjitha veprat, përveç tri, janë për tyre ka thonë, e u ilmen ju në të fa'u bihi, ose e len një dije, që tjertë përfitojnë prej saj. Nuk e ka thonë dije fetare, e ka lanë trajtë pashuar, dije, njërë të përgjithshme. Qëfar do dije që e lanë mas vetës, që tjertë përfitojnë prej teje nëse ke bo për Allahun, kish do honë vazhdojnë shpërblimi, rjedhë shpërblimi edhe në varë. Nëse jo kemë su për shumë fëmijëve të muslimanëve një shkencë, edhe pastaj prej asaj, ose një dije qëfar do qoftaj, prej asaj përfitojnë muslimanët, edhe përfitojnë generatë, mas generate, te ke bo për Allahën këto, jo për rogën që e mërët në vendin e punës, mirë po për Allahën. Kërse roga vjenë si njetë, kështu që i bashkangjitet, jo njetë ose qëllim që është bazik. Pra për Allah, te ki për Allah, në pasaj roga vjenë si gjë që paguash për që atë mund që e apsprish mund i shalë. Edhe dëmëhon ki ish problem pasaj. Pra që sa përfitojnë muslimën për jasoj dhije, ki ish problem. Ose e kelon një liber në një kësi shkencët saktume, edhe përfitojnë muslimën, po edhe tjerë nëse përfitojnë, ja u leson jetën, ki ish problem të Allah së fatë. Po jo të muslimën, po edhe nëse tjerë që janë jo muslimën përfitojnë për jasoj shkencët, të inshallah ki ish problem të Allah.